nëse shikojmë raportet e viteve, fillim viteve 1950, përsa i përket gjendjes së burgjeve dhe kampeve në Republikën Popullore të Shqipërisë, fillim viti 1950, shikojmë që në këtë dokumentacion, madje unë mund ta tregoj, shikojmë një shifër për 605 robërish grek, pra bëhet fjalë si shkruhet edhe këtu në titull, pra robër të ushtrisë monarko-fashiste, të cilët janë pra në ruajtje në këto kampe në vitin 50, të cilat shtriheshin në të gjithë Shqipërinë. Këto u trajtuan si të burgosur, si robër lufte, dhe ashtu u mbajtën. U mbajtën për një kohë të gjatë, deri kur filloi pastaj procesi i gjatë dhe i vështirë i normalizimit të marrëdhënieve shqiptaro-greke, që u ulëruan në mënyrë graduale, dhe për shumë vite ka vazhduar ky proces. Disa herë Greqia protestoi deri në organizatën e kombeve të bashkuara për ushtarët e saj të mbajtur rob në vendin tonë. Por Shqipëria komuniste u mbrojt me faktin se ata ishin ndaluar brenda territorisë shqiptar. Askush nuk e thot dot me saktësi se cili ishte fati i tyre i mëpasshëm. Dihet se një pjesë u përdorën për të hapur rrugë dhe për punime në vepra të tjera të kohës, një punë kjo që e bën për disa vite. Mendohet se më pas në mënyrë të ngadaltë 605 robrit në periudha të ndryshme janë riadhësuar në Greqi. Sidomos duke filluar nga periudha vite 50 e ca, 55, 56 e mbrapa, ka pas riadhësime të tyre, por në grupe të vogla, por jo të gjithë përherë, sepse ishin si thosh u përdorën si pengjet lojës politike midis Greqisë dhe qeverisë shqiptare, e cila kjo fundit kërkonte normalizim në marrëdhënie, Greqia kërkonte bënd të rezistencë, nuk do të denormalizohet dhe mardhenet, pa përfituar koncesione politike në Shqipëri.